një fans I përzemërt I Luiz Ejllit vendosi të shprehej në mënyrën më të veçantë dhe të kreative për idullin e tij të dashuruar. Ndërsa pasionin dhe admirimin e tij për Luizin nuk mund t'i fshehte, ai zhvilloi një plan të veçantë për të shfaqur dashurinë dhe mbështetjen e tij. Fansat e vërtet kanë mënyra të veçanta për të shprehur ndjenjat e tyre ndaj artistëve të preferuar, dhe ky fans nuk ishte një përjashtim. Ai vendosi të përdorte një mjet të madh dhe tërheqës për të bërë dëshirën e tij të dukshme për të gjithë. Kjo ekipament ishte një kamion I madh I dekoruar me një poster të Luiz Ejllit që shtrihej në gjatësi të tërësisë së tij. Posterimi I kamionit ishte një punë e madhe angazhimi dhe përkushtimi, por përfundimi ishte spektakolar. Luizi, një artist I dashur për fansat e tij, u përgëzua me një përshëndetje të thellë të admirimit dhe respektit të tyre. Kamioni poster I bëri të ndihet si një lajm I madh që shpërndau përmbajtjen pozitive dhe dashurinë për artistin. Ky veprim demonstron se fansat nuk kanë kufi për të shprehur emocionet e tyre ndaj njerëzve që I admiron dhe respekton. Kreativiteti dhe angazhimi I tyre mund të sjellë momente të mrekullueshme të ndarjes dhe lidhjes me artistët e tyre të preferuar. Kamioni poster bëri që admirimi I këtij fansi të shndritej në mënyrën më të madhe dhe më të dukshme. Dhe Luizi sigurisht që e ndjeu fort për kushtimin dhe dashurinë e tij.